Në fushkruj fermerit Gzim Gjoni ka ngordhur një sasi e madhe gjelesh deti. Numri i tyre ka shkuar në 250. Fermeri thot se ilaçet i ka marrë në farmaci, por janë të pakontrolluara nga shteti. Tufa po zvoglohet nga ngordhët ditë ditës dhe ai ka frikë se mos përhapet sëmundja edhe në njerëz. Prandaj kërkon qytetëria bujqësisë, si dhe ministrit përkatëse, të marrin masa që të mos përhapet më tej kjo sëmundje. Humbja e tij ekonomike është e madhe. Tashmë tufa nga 530 kare që kishte, është përgjysmuar dhe në njëta gjë po ndodhet të tjerëve. Tufat po groposen, por kjo situatë parashikohet e zymt për fermerët që do të vijojë edhe në ditët e ardhshme. Kurën e kam bon, nëse është dësë pseudopese, si që pretendon Instituti i Kërkime Veterinare, atë e kam bon me dorën time vetë, se kam marrë eksperiencë, e kam bon ka 26 vite. Nuk me ka bon veterineri, e kam bon vetë si që bëj gjithmonë. Sëpse shdo veterineri është ngarku me punë vetë, dhe në është leverdi ekonomike me së pagu qëmë, me që e kam bon 25 vjetë gjithmonë vaksinën, e kam bon dhe këtë rratë. Bikin e 50 kanë ngordur dje. Dhe sot ka kaluar mbi 100 me këta që groposën. Fermeri Gjoni bën apel për të ndihmuar që të përballoj situatën dhe të ndërhyet për stabilizuar gjendjen në farmaci për ilaçet që importohen. Ministria e Bujqësisë ka shumë mundësi, siç ka pas në 97-98 në 2000 me grantet e për ushqimin, ashtu të ndihmon edhe këtë, sepse ka pas ti edhe 20 krenë bletë ka mosh problem. Nuk jam unë 20 krenë bletë ka 200 mijë lekë bëjnë sa bëjnë ata 10 krenë 4 milion e 6 milion lekë sa bëjnë? Po 20 milion. Unë kam 20 milion. Unë burit huaj i kam bërë gjithë, i kam marrë pulët e di shumë mirë se sa lekë i kam bërë. Unë kam bërë mbi 120 kuintal misël e kam rezervuar për gjithë pulët. Misër janë shkot, nuk kam rëdal në pazar me shqit misër, pulët hikin kot. Lus i shalë më sti birë të tjerve, mu më ka zonë, në është e baj qikë të vogël se kam pas një qikë më të mirë, por amo, kjo dëmë nuk bahat për 2 milion për 3. Po jo, 20 milion lek. 500 krena, nga 35.000 lek me satari, i thonë 23 milion lek dëm. Ndërkohë nga të tjirë banorë, mësohet se ngordhja po përhapet në tufat të tjera. Së bashku me friken, bicilësin e mishi tradicional të vitit të ri që do të konsumojmë këtë vit.